Po, ne do të presim vendimarrjen e Këshillit Evropian. Shumë njerëz shpresojnë që këtë herë do të ndodhi, a ju të kështë ndodhë për disa vite shtani më, dhe që Bulgaria do të heqë vetëm. Unë nuk jam aq optimist sa janë shumë të tjerë, po kjo nuk ka rëndësi. Unë jo kam thënë dhe përsëris, kjo çështja e datave, është çështja e tyre, është çështja e jonë. Çështja e jonë është ne të jemi çdo ditë duke bërë gjën që duhet bërë, që ky vend të bëhet një vend me standarde dhe një vend i anëtar të Bashkimit Evropian. Pastaj datat dhe orën se kur ne hymë në X derë të X korridori të labirintit të integrimit e kanë ata dhe këtë gjë e mësuam nga zhgënjimet sepse na gënyen disa herë edhe tani nuk jemi më të predispozuar që të gënjehemi. Por në momentin që kjo nuk do të ndodhë, ne do të fillojmë një, do të ndryshojmë kursin komplet. Kursi ynë do të jetë komplet i ri. Ne do të kërkojmë ndarjen nga Maqedonia e Veriut, absolutisht. Dhe do ta bëjmë në çdo instancë, do ta bëjmë me çdo qeveri të Bashkimit Evropian, do ta bëjmë me Brukselin, do ta bëjmë me të gjithë. Shqipëria nuk mundet më të presi që të zgjidhin një sherrë mes tyre dy komshi fqinj, me cilën ne kemi marrëdhënie shumë të mira, s'kemi asnjë problem, për të ulur në tryezën e konferencës. Kështu që ne do bëjmë tonë, kursi i politikës sonë në këtë drejtim do ndryshojë plotësisht.